Kështu që gjithmonë më thoshin, po si ishte mundur që muzikant, si Tedi, violinist, të përkthej letërsi. Shumë e mundur. Dhe s'kam pasur asnjë mosbesim që në momentin e parë që e dëgjova. Ka momente që ndjej një bështlëk, për nuk e dini. Nuk di të them që kur vi në Shqipëri, pastaj më mbush. Les œuvres que nous servons sont le fruit de personnalités torturées, extrêmes et qui ont vécu quand même en grande partie dans la souffrance. Ça ne veut pas dire qu'il faille insister là-dessus. Bon, peut-être que Bach est un contre-exemple, mais est-ce qu'on le connaît suffisamment? Et puis il avait la foi, donc...